Horoskopi për ditën e sotme. Dashi. Dashuria. Kjo është një ditë e rëndësishme për të dashuruarit. Ju duhet t'i kushtoni vëmendje partnerit partnerës. Jeta afektive përmirësohet për shumë nga shenjat dhe rezervon hedhjen e hapave të reja. Beqarët do të pushtohen nga një frymë inovative që do t'i bëjë ata interesant. Puna, në raportet e punës, fillimet e reja gjithashtu do të ketë. Për ata që kërkojnë diçka të re, priten kërkesa hyrëse. Debi, dashuria, për ndjenjat nëse keni pasur një problem, tani mund ta kapërceni. Në këtë moment, disa marrëdhënie mund të jenë në kontrast. Beqarët do të duhet ende të presin për dashurinë. Mund të kesë shpejti disa surpriza. Puna, në punë mbroheni nga yjet, propozimet janë të rëndësishme. Pijakët, dashuria. Në nivelin e dashurisë, sot ka vështirësi. Mund të ndjeni një lodhje të caktuar që nuk do të bëjë mirë për marrëdhëniet. Dashuritë për beqarët mund të shfaqen gjatë disa udhëtimeve. Shfrytëzojeni ato në favorin tuaj. Puna, disa njerëz mund të shqetësohen nga puna juaj. Përpiquni të shmangni diskutimet. Gaforrja, dashuria. Në dashuri mund të keni kundërshtime me të dashurin tuaj. Në mirë përpiquni t'i bëni gjërat me kujdes. Fundjava do të sjellë përmirësime. Sot beqarët do të jenë më në dispozicion për miqt dhe familjen. Puna, në punë diheni pak të shqetësuar, por mos u ndërhiqni tani, qëllimet janë të ngushta. Luani, dashuria në nivelin sentimental është një kohë më e mirë për të bërë zgjedhje në pikpamjet të së ardhmes. Por nëse nuk e merrni iniciativën, nuk mund të prisni që dikush ta bëjë atë për ju. Zhgënjime në dashuri për beqarët, jo gjithçka shkon ashtu siç duhet. Puna. Në punë, nëse keni ndonjë aktivitet në fjalë, mund të vini re gjithashtu një rritje në të ardhurat. Kjo është edhe fal Jupiterit. Virgjëresha. Dashuria. Sot do t'ju duhet të kushtoni vëmendje diskutimeve me të dashurit tuaj. Ju mund të shkoni të grindeni rreth çështjeve të parëndësishme. Për beqarët, mundësitë do të jenë të kufizuara dhe mund të ketë takime miqësore shumë të thella. Puna në nivelin e punës, projektet e reja kërkojnë më shumë përpjekje, por gjithashtu do të lënë përfitime të mira. Peshorja, dashuria. Sa për ndjenjat, Venusi në shenjë mund të rezervojë surpriza shumë interesante. Dikush mund të ndërmarrë diçka edhe më shumë. Beqarët do të përjetojnë momente tensioni për të menaxhuar me diplomacinë dhe qartësinë. Puna, një fundjavë zënë ju pret në punë. Yjet ju ftojnë për të bërë gjërat me qetësi. Akrepi, dashuria. Për ndjenja do të jetë një ditë shërimi nëse diçka nuk shkon ashtu siç dëshironi. Gjithashtu gjithçka mund të kapërcehet javën tjetër. Beqarët po kalojnë një periudhë rilindjeje, ata mund të arrijnë diçka të rëndësishme. Puna në nivelin e punës ekzistojnë shanse të mira për lidhjen e një marrëveshjeje. Marsi është i favorshëm. Shigjetari. Dashuria në çështjet e dashurisë shmangni shumë shqetësime. Diskutimet që mund të lindin mund të jenë të përrëndësishme dhe më pak rëndësi. Jini më pak të pafytyr. Siguritë e reja për beqarët dhe dëshira të mira për dashurinë. Gjithçka mund të ndryshojë papritur. Puna. Në punë, sfida dhe angazhimet e reja duhet të tejkalohen përballë vendosmërisë. Mbrëmjeshapi. Dashuria. Sot në nivelin e dashurisë mund të bëni edhe zgjedhje të mëdha, por gjithçka varet nga kush shkoni dhe sipas dëshirave të dyve. Nëse doni të njëjta gjëra, atëherë është e realizueshme gjithçka. Beqarët do të duhet të përpiqen të kapërcejnë frikën e tyre. Gjithçka do të jetë për mirë. Puna. Mundësitë e reja nuk përjashtohen punë, por ju duhet të relaksoheni për disa ditë të paktën. Ujori. Dashuria, sot ju do të jeni shumë romantik dhe do të keni dëshirë të kaloni një ditë me gjysmën e ëmbël. Mbrëmja është gjithashtu e shkëlqyer për beqarët, ditë e favorshme për takimet e reja. Do të ketë njohje të reja dhe disa flirte do të vijnë. Puna, në punën tuaj kushtoni vëmendje disa aktiviteteve që nuk janë emocionuese për ju. Ju gjithashtu mund të hasni probleme. Peshqit, dashuria, një ditë e shkëlqyer për ndjenjat, ana në shenjë së bashku me Marsin, sjell momente të rëndësishme për ty dhe definitivisht ndikon emocionet e tuaja. Neptuni në shenjë, me të mirë të funksioneve të ti dhe shtyn beqarët tek sentimentalizmi dhe për të bërë shpërthime emocionuese emocionale. Puna,
Në punë, ju keni shumë gjëra për të bërë dhe për të organizuar, por periudha ju lejon të zhbllokoni diçka të re. Mirë se dhe parashikimi juaj për ditën e sotme.